Një njësit i policisë e Kosovës derisa ishte në krye të detyres, u pengua të djela në veriu në vendit. Ata dyshohet që u sulmuan me shok bomb nga persona ende të panjohur, por ky nuk është sulmi parë që po bëhet ndaj tyre. Këto sulme, si pas ish drejtorit të policisë e Kosovës, po ndodhin me qëllim të destabilizimit të pjesës veriore të Kosovës dhe që zgjedhjet në veri të mos mbahen. Është një përpjekje e bandave kriminale për ta mbajtur atë pjesë të vendit me e destabilizu situatën dhe me e kecu situatën e sigurisë. Unë mendoj që kjo ka të bëjë edhe me politikën që kush do kohëhecin nga lista serbe, të cilët kanë pritur që do të kenë mbështetjen e faktorit ndërkombëtar për mos dalën në zgjedhje. Mirë po, ju e pa që faktori ndërkombëtar Bashkimi Evropian shprehi keqë edhe pse ata nuk do të jenë në zgjedhje. E për këtë, Çala e kërkon që të rritet prezenca e policëve në Mitrovicën veriore, por edhe të zbardhen në rastet e sulmeve ndaj zyrtarëve policor. Po duhet të ketë prezencë policore sa më shumë dhe të punohet në zbardhjen e gjitha rastave dhe po ashtu të garantohet siguri. E kjo pjesë e Kosovës, sipas njohësit të sigurisë Hysen Gicaj, aktualisht nuk është duke u kontrolluar nga askush. Ajo pjesë e Kosovës në fakt njëherë për njëherë nuk kontrollohet nga askush në kuptimin e mirëfill të fjalës. Mirë po u është lënë në mëshirën e bondave që mbizotrojnë për momentin në veri. TV1 ka dërguar pyetje në policinë e Kosovës nëse ka ndonjë zhvillim të ri rreth këtyre sulmeve, por nuk ka marrë përgjigje.